Shtruara këtu dhe në botë për situatën e krijuar të mediave në kohët e fundit. Arsyeja pse kemi zgjedhur këtë ditë, e dini, është dita e lirisë së shprehjes. Dhe ne kemi synuar të krijojmë një traditë për këtë konferencë. Domethënë kjo është vetëm ideja jone e parë, pilot projekti i parë, i cili me siguri do të ketë vazhdimet e saj në vitet e ardhshme. Tema e konferencës, tema e boshtë e konferencës tonë është gazetaria përballë të vërtetës, e cila do diskutohet në 9 panele, të cilat do të shtrojnë tema nga dimensionet më të ndryshme, si ajo e lirisë së shprehjes, kredibilitetit dhe të vërtetës në gazetari, tranzicionit të mediave, pedagogjisë së mediave, raportit të mediave të reja dhe recipientëve, pra publikut, politikës dhe mediave, si dhe mediave dhe ballafaqimit me të kaluarën. Këto tema për të cilat do diskutojmë nuk kanë vetëm karakter regional, por edhe global. Prandaj ne kemi ftuar njohës të tyre, si shumë profesor, njohës të mediave, gazetar, hulumtues të rinj, përfaqësues nga organizata të ndryshme të mediave, si nga Serbia, Malizi, Shqipëria, Austria, Gjermania, Rumania, Norvegjia, Rusia, Brazili, Egjipti dhe Malezia për të diskutuar këto tema si në aspektin teorik, po edhe në atë praktik. Nga përbërja këtyre paneleve mund të shihni se kjo konferencë para së gjithash synon konferencë synon të përballë, do të thonë, tematikat që kanë të bëjnë me sfidat e mediave jo vetëm në vend, por edhe jashtë vendit. Një konferencë e tillë nuk mund të realizohej pa mbështetjen e Universitetit të Prishtinës, prandaj ftoj në skenë dekanën e fakultetit tonë, zonjën Lidita Rogova, për në të nderuar pjesëmarrës, të dashur student dhe kolegë. Kjo sallë ku mbahet kjo konferencë sot në rrethin tonë të filologjikut njihet si salla e seminarit të albanologjisë, një institucion që për 5 dekada me radhë konsiderohet si ngjarja më e madhe shkencore ndër shqiptarë në botë. Shpresoj shumë që dhe Prishtina Media Days të ruajnë këtë traditë dhe një vazhdimsi të tillë në Prishtinë. Asnjëherë në jetën time nuk kam qenë gazetare, por një pjesë të muajit tim të mjaltit e kam kaluar në lokalet e kohës ditore në Tetov, duke e pritur bashkëshortin tim derisa i shkruante dhe i redaktonte tekstet që më vonë do të shpërndaheshin falas për refugjatët kosovar në Maqedoni. Pas vitit 2000, ora kalonte 12 shpeshherë e unë prapë rria zgjuar sepse kisha frikë mos po e harroj derën qelë. E po na hyn të një mysafiri pa pritur në shtëpi dhe një djali i flinte gjumë, bashkëshorti im merrej me thyerjen e tekstit të fundit në gazetë. Në tastier ishte jashtëzakonisht i shpejtë, përkthente sive të tinja, kisha zili, por jo edhe për rrezikun e vazhdueshëm dhe jo rrallë edhe për kërcënimet. Po flas nga perspektiva e gruas së një profesionisti në gazetari, punë shumë sfiduese për profesionistë të vërtet të këtij zanati, por shumë atraktive për shkak të impaktit që ky profesion ka në perceptimin e përgjithshëm të vlerave në shoqëri. Atë që kam arritur ta kuptoj deri më tani është se ky profesion, ngjashëm me profesione tjera brenda këtij kulmi, është gjithmonë në kërkim të së vërtetës dhe shpeshherë e vërteta nuk i pëlqen çdo kujt. Sipas organizatës së Kombeve të Bashkuara, 3 maj është një ditë kur të gjithë ne do duhet i promovonim më shumë parimet e lirisë së medias, të përkrahim pavarësinë e tyre institucionale dhe t'i kujtojmë gazetarët të cilët kanë rënë në detyrë. Në emër të personelit mësimdhënës të Fakultetit Filologjisë dhe në emër timin personal, ju dëshiroj punë të mbarë gjithë pjesëmarrësve në konferencë dhe departamentit të gazetarisë posaçërisht shumë suksese. Ju faleminderit. Aty ku flitet për lirinë e shprehjes
natyrisht që nuk mungon asnjëherë organizata për media Evropës juglindore, SEMO, prandaj ftoj përfaqësuesin e saj, Oliver Vujović, që ta merr fjalën. Okay, good morning everyone. First, I would like to say that I'm very glad that so many of you are here. Also, many future journalists, means young students who will be one day journalists. So I think it's very important on this day, the World Press Freedom Day, to be here. And I think also what's very important, we have the event organized by two partners. On one side, the university, on the other side, the media organization. We have two universities, the Vienna University and the Prishtina University. And this symbiosis of university and journalism is very important because we need good journalists. And I hope that at least 2% of you who are at this university will one day working as journalists. So this day and this event should be also for you a motivation for your future work. Today we have the World Press Freedom Day, what means it's a day when we are thinking a little bit more about the journalism profession, about the fact that journalists are in some country in jail, like in Turkey where we have many journalist colleagues today in jail. We are speaking about a day where many journalists are living under very hard conditions because they have constantly pressure from media owners, from advertisers. The salary, the income of many journalists is on a level in this part of Europe of several hundred of euros, what means you cannot live normally with the money that you earn as a journalist. It's a very hard day also for journalists because we are speaking about problems that journalists have. We are speaking about the fact that in many countries we have journalists who have been attacked, who have been killed. Until today, no one has been arrested. We can take just your neighborhood country, Serbia, where we have still 3 journalists who have been killed and no one was arrested till today. We have cases of a journalist in Montenegro who was killed and still today it's not clear everything about this killing. But also speaking about Kosovo, this situation is not good. I'm not glad when I'm here in Pristina because I'm glad to be in Pristina. I'm glad to be in Kosovo. But speaking about the media situation, there are many problems in Kosovo. And I think this event should help also a little to think about the media future, also how we can help as media people, from international media people, to help that Kosovo improve the media situation. Very important for us are not only the situation in each media, but the general atmosphere. The general atmosphere, it means also solidarity. I'm very much missing here in Kosovo solidarity between journalists. And I think this is something that we have to think about that. But there are also general problems that are not just Kosovo problems. We have the problems in other countries. For example, the public radio and TV. We have the problems, for example, we make a reaction for Bosnia and Herzegovina, where we have big problems with the public radio and television and so on. So problems are in any country, and I hope that we can use this day, this World Press Freedom Day, to think a little more about the problems and to have some positive energy for the future. I would like to thank also the international guests who came today to Pristina. We have a group of international guests, journalists, experts, professors who are here today. And I'd like to thank especially to our partners of the event. First, of course, I will put the colleagues from the university in Pristina, because without the help from the university in Pristina, this event will not take place. We are here in this wonderful room, and I would like to thank 3 ladies staying here, sitting here, Sahadete, Lidita, and Remzia. All are professors. And also I would like to thank to you as students who are sitting here listening to us, and of course our long here friend of CIMO, it's Professor Thomas Bauer, who is coming from Vienna, from the Vienna University. So thanks also, Thomas, that you had the power to come here. And of course I would like to thank also all staff members, the volunteers of this team of the Prishtina University, who will work hard, and who will work hard also next days. So I would like also to thank everyone from the staff, from the team of Prishtina Media Days. Thanks a lot. Sa herë që dikush shumë ka
pytur për definimin e nocioneve media dhe shkencat e komunikimit, sidomos në debatet e mia me studentë, asnjëherë nuk kam hezituar të them që unë ato dy nocione si sublimoj në një person, e ky është Thomas Bauer. Thomas, floor is yours. Good morning. Thank you very much, Remzi. On behalf of the University of Vienna, I'm very happy to be here with you. Thank you for all this kind reception and the work you have done for this Prishtina Media Days at the university here. I'm really happy because we are continuing somehow a tradition. Remzi also already talked about. We started years ago with Istanbul Media Days, with Hanoi Media Days. I was long years ago for Dubrovnik Media Days, and I'm really happy we have now this Prishtina Media Days on a day of the freedom of media, which is, I think, very important. It's not only because the journalist profession is dangerous, it's also because it's very important for this society. And that's why we think the responsibility for the academic education is very high, not only in a pragmatic sense that you know how to do the journalism with classical media or with new media. It's also that we want you to learn to reflect on the society and to see the connection between media communication and society and culture. A society is what its communication is like. That's why it is so important that we think about how can we improve communication, seeing so many problems and difficulties, especially in public communication. That's why I'm really happy that this media days we are arranging, we try to bring together young people, students, and advanced and also already arrived professionals as well, practice and theory, in order to focus on the responsibility for communication in our societies. The idea is to bridge the gaps between theory and practice and to bridge the gaps also between young and future people in the communication market and those people who is already in profession. This is very important to exchange the experiences, to exchange opinion, and also to give to encouraging to each other. Media studies, as we do it in our universities, media and communication studies, they are not natural sciences just to look at it. It's an intervening science. We have to intervene to the society, and we are part of the social change, of the media change and cultural change of the society, and we know about this responsibility. That's why we have to reflect out of the box of journalism, out of the box of media. We have to reflect that this society, its change, its development, and its changes and challenges. We hope for that we really will have also, we will give impulses and we will have an impact on the Kosovarian media landscape, but not only here. The topic we choose for this year might sound a little bit strange, but I think it's very actual and very important. It's truth and wisdom. Truth is nothing without responsibility, nothing without reasonability, nothing without wisdom, and nothing without freedom. That's why I think it's good that we are here on this day and think about the function and the achievements of communication in that society. I really have to thank all the partners, Prishtina University, SIMO, that we got this day today, and that we got a room so full as it is. Thank you very much for the students showing their interest. We are doing it for you, as Oliver already said, we are doing it for you in order to give you an idea and an horizon for the future. Thank you very much.
kaq të madhe, një konferencë kaq të madhe nuk do të ishte asnjëherë mundur pa angazhimin e tërë stafit akademik të departamentit të gazetarisë. Duke filluar nga profesori ynë i njohur profesor Milazem Krasniqe, e deri tek studentët tonë të cilët u angazhuan me plot shenjën për këtë ngjarje. Natyrisht që fjala e fundit për këtë panel i takon zotit të shtëpisë, shefës e departamentit. Shefe, ke fjalën. Faleminderit Rëzia, shefja e departamentit nuk do ta zgjas shumë, me që besoj që shumica nga ne po presim që të dëgjojmë për atë çfarë kemi ardhur. Në radhë parë, dashta t'ju uroj ditën e lirisë së shprehjes. Dashta të them që presim që kjo konferencë do të jetë vetëm një pikë uji në detin e përpjekjeve të cilat për çdo ditë komuniteti gazetarëve dhe ne komuniteti akademik të cilit merremi me media dhe me gazetarët i bëjmë me qëllim do të thotë që puna e gazetarëve, segmenti i medias në shoqëri do të kontribuoj për zhvillimin e shoqërive. Unë vetëm desha të them se departamenti i gazetarisë do të thotë është pak më i vjetër se Prishtina Media Days. Departamenti i gazetarisë, për ata që nuk e dinë, do të thotë është themeluar në vitin 2005, është vetëm 12 vjet i vjetër. Dhe ne me përpjekjet që i bëjmë për çdo ditë në këtë departament, besoj që ja kemi arritur të thotë që tregun e Kosovës domethënë ta përplotësojnë me gazetar. Sa ja kemi darë të thotë, ne po përpiqemi, po i bëjmë përpjekjet më të mëdha të mundshme, në kushtet në sistemin në të cilat funksionojnë, por do të thotë këtu jemi për këtë arsye do të thotë që gazetarët mund të reflektojnë në punën e tyre dhe që ne do të thotë komuniteti akademik të shohim gjithashtu do të thotë me punën tonë që kemi bërë deri tani se ku janë ngecit, ku janë problemet të cilat kanë komuniteti gazetar me qëllim që ta përmirësojmë do të thotë këtë fushë të rëndësishme shoqërore. Unë do t'i kisha falendëruar do të thotë të gjithë pjesëmarrësit, në radhë parë do të kisha falendëruar stafin tim të mrekullueshëm, do të kisha falendëruar panelistët të cilët do të thotë kanë gjetë kohë me qenë pjesëmarrës, me na ndihmu do të thotë me prezantimin e përvojave të tyre, e studimeve të tyre dhe shpresoj që do të kemi 3 ditë të frytshme dhe secili do të mësojmë sado pak nga tjetri dhe do të dalim pak më të mençur. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit shumë. Besoj që pa humbur kohën është ta kishe vazhdu me njëherë me diskutimet tona. Ftojmë zonjën Renate Schroeder që vjen në tavolinë. Okay, I can stay maybe. Okay. Thank you very much. I'm Renate Schröder. I'm working at the European Federation of Journalists in Brussels. The European Federation of Journalists is a federation of journalist unions and associations in all Council of Europe member states, including in Kosovo, and we defend and represent about 320 journalists, both freelance and staff. I'm very happy to be here at this very special day. As we said before, I'm not happy that the special day is not really inviting to be happy, but I think it's very important. For the first time for me, I'm in Kosovo. I've been in the Balkan quite often, so I know the situation. I know how hard the situation is, and I'm very honored to see so many young, inspiring journalists.
I also have to remark that journalism is becoming more feminine. This is at least the proof looking at this room. There are several studies who said the same. Unfortunately, along with the feminization often goes the precarization, and that's a problem. As Oliver said, there are 153 journalists in prison today, and most of them, of course, in Turkey, but also one in Macedonia, one in Montenegro. There have been 15 journalists killed in this year, only, one can say, one in Europe, and that is in Russia. Last year, it was 92 persons killed. So you know, I don't have to say more on that, I think. 2016 gave us unprecedented opportunities to reflect on the core idea of freedom, rejected by many, by any number of states. Governments and non-state actors globally, but also increasingly in Europe, have tried to suspend or cut off the flow of information, to redefine language to the detriment of journalistic fact-finding and attack those responsible for keeping us educated and able to engage in public discourse. And for that reason, I'm also very happy to be here in the university, in the academic field. You know what we are fighting for. Today, we live in a more dangerous time in Europe. There are terrorist attacks, immigration, refugees are all enormous challenges. The place for civil society, human rights defenders, journalism and democracy is under threat in Europe. When journalists are beaten, we cannot talk about democracy. When journalists are being silenced, we cannot talk about democracy. Laws are being adopted overnight for more security and less democracy. At the same time, there's a lot of hate and toxic out there. Even some people talk about the balkanization in the media. That's not very nice to say. But journalists who are simply trying to do their job are being targeted like never before. They feel increasingly pressured to follow the dominant nationalistic or national narratives. And populism, as our state press release from our German colleagues just said yesterday, populism is the enemy of journalism. In the era of fake news, and this is a buzzword I don't really like to use, but I think it's being used at every single conference, and we have to deal with this. In the era of lack of trust in the so-called elites, and unfortunately the media are included, and indeed in a decline of quality, which is mainly due to falling working conditions and an unprecedented precariousness among journalists, which has also been mentioned, there is another momentum besides the negative effect of this so-called fake news to muzzle the media on the pretext of faking false info. I think President Trump in the US showed us the way how it's not to be done, but unfortunately European leaders follow his trend. This other momentum, at least I believe, is a recognition by some politicians and many others that something has to be done. There is a new momentum, there's a new urgency. Not only journalists, but also media owners, politicians, and the public at large have become victims of a system that no longer provides truth, but ever more misinformation, infotainment, gossip, and propaganda. Journalism matters as long as facts matter. If not, we are doomed, and I imagine we all agree on that. A potential positive effect of fake news is that the position of quality news brands may be strengthened by highlighting the need for trusted brands and accurate news in times of uncertainty. A recent study by the Reuters Institute has actually shown that in this time of uncertainty, people go more towards quality brands, towards traditional or whatever you want to call it, media. Maybe for that reason we are drawn at the moment, at least our organization, into invitations on round tables on how to counter fake news. And we do not get tired stressing the need for media pluralism, the need for decent working conditions, to have time for traditional verification and validation mechanism, which is ever more important in this 24 hours breaking news ecosystem, where it seems to be more important to get something else quickly than to check the facts. Training, media literacy,
all very important to counter fake news. There's also been a great malaise within the industry itself for years now, accelerated by the fact that social media as a dominant source of news is growing day by day, which has a great impact on news distribution and setting the news agenda. You all know that Facebook and Google seem to be the new distributors, and people don't use traditional media anymore, or ever less. Not to mention the financial crisis media is in. Cost-cutting of newsrooms often has been the only policy instead of innovation, finding new business models to get news paid, and a better participation with the audiences and readers. I think something we will also discuss during these days, which is key for the success of the future to the media. I think specifically in the Balkan, I see there are so many media. I think for small countries, if you have 50 radio stations, that definitely something doesn't work and the sustainable is put in question. At the same time, public service media, an important cornerstone for a healthy plural media environment, helping at its best to provide a cornerstone for independent journalism, is also increasingly under threat by political and economical factors. In particular, in this region, public service media is still very much politically controlled and lacks long-term financing. Let me encourage the Kosovo Assembly to focus on radio television of Kosovo to restrain political pressure, to guarantee funding and thereby media freedom. Let me just, in the coming, a few trends I would like to mention. We know, thanks to a great effort of monitoring media freedom in Europe, the European Union, for example, is not really able to have a great impact on legislation, but that what they have done in recent years is they have provided a lot of monitoring possibilities, many tools I will say a few words about, which at least also for academics and for stakeholders are very important. At the end, I will propose some practical tools that are vital for media and journalism to survive, that are vital to promote courage and excellence in journalism we still find, but more and more in niche positions, and that give motivation to all of you sitting here and wanting to become journalists very soon or one day. So 4 trends, just shortly. There is a new study here which is called Journalists Under Pressure, Unwarranted Interference, Fear and Self-Censorship in Europe. This study has been conducted by the Council of Europe, partnership with the European Federation of Journalists and the University of Malta, and there are almost 1,000 journalists who have replied from the 47 Council of Europe member states, and the main outcome is that almost 70% reported psychological violence, not physical violence, but psychological violence, and that includes humiliation and intimidation by public authorities, but also by private media, by media managers. There are 19% intimidation by media managers, and I think that's also important to mention. In another study, which has been done by the Association of the Western Balkan, including the Kosovo Association of Journalists, 14% of journalists said there has been intimidation by media managers. 35% of those who talked about the psychological violence did not feel that they had the mechanism at their disposal for reporting such interference. Journalists who were members of a union or association felt more adequately supported. 57% feared they would become victims of cyberbullying, and about 47% of journalists in the Balkan experienced intimidation by political groups. 48% fear the ability to protect sources was compromised. A number of laws have a chilling effect. Defamation laws, more than 50%, followed by public order laws and national security laws, of course, anti-terrorism laws. On defamation, I recall that it was just last year we supported our affiliates here in Kosovo on a press release against the draft law on defamation to criminalize of the president and Kosovo state symbols. We had been very happy that Kosovo had decriminalized defamation in 2012, and now they came up with this draft law.
However, I'm very happy to say, at least that's what I heard, that this draft law has been withdrawn. So I think we can applaud ourselves together between national actors and the European international actors. I think we have been able maybe to get rid of this very dangerous possibility to reintegrate decriminalization of defamation. Another point is, another trend is attacks on the safety of journalists. And I would also like to mention that there is the Council of Europe platform to promote the protection of journalism and the safety of journalists. This platform has been launched about 2 years ago, and the EFJ and IFG have been very active in alerting the Council of Member States. There are 288 alerts throughout the 34 countries. There are 125 journalists in detention and 13 cases of impunity, and actually this growing. It makes our work at the office more and more difficult because more and more sending us alerts, but it's a very good mechanism because it almost forces member states to respond. Actually, from these 288 cases, 140 member states have at least responded to what has been happened. The third trend, and I think it has already been mentioned, but it must be mentioned again and again, is the very problematic case of working conditions. On the question of journalists' working conditions in this study on the Balkan, all 5 organizations responded that precarious work is a major problem. I think I don't have to tell you that about 50% of journalists do not even have a contract. Most of them work really, as Oliver said earlier, under conditions you are actually not able to work. There's no social dialogue, and the unions are very weak, specifically in this region. In hardly any other sector, I think, we can detect such a lack of respect for working conditions. And that, of course, has an impact on quality and trust. For many journalists to survive in their job, many will make a very simple risk assessment and will self-censor their journalism. Last but not least, I just want to notice a clear trend of blacksiding in several European countries in the area of freedom of association. And this is also very important because we need NGOs, we need human rights organizations, but we also need trade unions to be active, to play their active role in civil society. And the fear factor is increasing, the fear factor of either not getting a job or, when it comes to human rights organization, of being sometimes even physically attacked. So what is the way forward? What can we do? What is our toolbox? I think one thing, and that's where we are all here for today, is raising our voices and creating alliances. Alliances are the most powerful tool. Alliances between academics and journalists, alliances within the media, alliances with politicians who may, as I said before, I think increasingly so realize the importance of good working conditions and quality in media, but also alliances with media organizations who have an interest in quality. We need the active participation of NGOs, we need the trade unions and professional associations, and as said before, we also need more solidarity. I talked about a polarized society, and unfortunately this is reflected by a polarized group within media, but also within journalists. Turkey has always been an example. It's been very tolerized, but I think now, because of the situation, even the Gülen people and the left-wing people start working together. We need that. Dialogue is key, and solidarity is key as well. All parties must put aside their mutual mistrust, because only through partnership it will be made possible for a real change. We also need to go into dialogue with Google, Facebook, and the others, because this whole media ecosystem is changing at a very, very rapid pace. Last but not least, we also need to protect and reform the institutions. We have to ensure they work to protect rights. It is the Council of Europe I mentioned. We need them very much. They need us. It is the European Union. It is the UN. But it's also the OSCE media representative. You may know that we had an excellent media representative, Dunja Mijajovic, till a few months ago, and member states have not been able to come up with a new person. Maybe she has been too strong, we don't know. But for us it's very important to have all these strong organizations who, if it's only for monitoring, but who protect us.
the Council of Europe, for example, all Council of Europe member states adopted a recommendation on the protection of journalism and safety of journalists and other media sectors, with a lot of very, very good recommendations in there. They signed them, but when it comes to the implementation, nothing. So this lack of political will we have to counter as well. I think I stop there. Thank you very much. Thank you, Renate, for this very important and interesting speech to emphasize the problems which media, not only in Balkans but all over the world, are facing. I think you raised a great point when you mentioned fake news, which is going to be one of our crucial issues which we are going to discuss in the next panel, the next days. And I think it's very important to be mentioned here in this part of the world, since we know that the sources of this presidential elections came up exactly from this part of the world. And I'm very happy that we have also representatives of media organizations from the country. The Journalist Association representative is here, so this might take this as recommendations as well and take some measures and steps for the further improvements in our media system. I think that it is time for our very first panel for today, the freedom of expression in Southeast Europe. And I would like to invite the panelists and ask you kindly to remove. So Oliver Bujovic is going to be the moderator of this panel. Prishtina from Kosovar Journalist Association. Agron Bayrami from KosovaPress. Zrinka Bratec Mojažec from Zagreb. Sundar Krasnici from KosovaPress, and Budimir Nicic, Association of Serbian Journalists in Kosovo. A je mirë, co vone. Ej, jesi? Šta radiš? Šta radiš sad? Šta radiš? Protest? Ajde. Protest? Da. 20. 12. Për mjë dhonë ma shumë. Zrinka? Unë në fatë për shumë banja. Ja, krejtë, se ka, krejtë. Se ka përveç, aj që dënë një pagesë shtesë. Përshëndetje.
the privilege to sit here, so because they have the privilege to sit, they will have the obligation to present themselves. So I will ask everyone just in 2 minutes to present themselves, very short, to say your name, from where you're coming, and so on. So maybe we can start like this. Përshëndetje, jam Shkëlqim Hysena, I kryetari I Asociacionit Gazetarëve të Kosovës. Përshëndetje, unë jam delegacionsi nga Agjenzia e Lajmeve e KosovaPress. Përshëndetje, jam Abram Bajrami, kryetar I Pozitorë. Hi, I'm Zvinka Moses, coming from Zagreb, Croatia. I'm a columnist and a journalist for Croatian Political Weekly Netina. Sam Budimir Ničić, predsjednik sam udruženja novinara Srbije koje okuplja srpske novinare ovdje na Kosovu, inače registrovani smo I ovdje na Kosovu po kosovskim zakonima, inače sam I novinar, autor sam emisije Slobodno srpski, dopisnik Glasa Amerike sa Kosova. Thanks a lot. The language that I will use will be English, and each person sitting here will speak in the language they would like. So we have 3 languages. It will be English, it will be Serbian, Serbo-Croatian, and also Albanian. So I hope that you have all also possibilities, if you don't understand the languages, for translation that you can hear. The discussion about media situation here in this part of Europe would of course be easier if we will have a better situation, but the situation is not good. It's not good here in Kosovo, but it's also not good in the neighborhood. And we had in the introduction some basic information. Renate gave a lot of details because as director of the European Federation of Journalists, she's very well informed about the situation in each country in the region, and I think it was very useful to have this introduction by Renate Schroeder to understand a little more the problems. But our participants are not coming as people working in media, as people working as journalists, directly from the field. They have the experience from the directly from the media companies, and so we will hear a little from their side what is the real situation. And I will start with one lady, because she's the only lady here, because she's coming from a country that is part of the European Union. So we should say EU, everything is great, everything is beautiful. But I don't think that the situation, the media situation in this country is so good. So Zrinka Mojseš, coming from the weekly Nacional, will short present the media situation in Croatia. And after that, I will ask our host, people here from Kosovo, to speak how they see the media situation in Kosovo. And then we will have a small discussion. And if you have any questions, just show your hand that I know, and then we will have the chance to ask your questions. So let's start with Vinka. Please, Vinka. Okay. Just before I start, I would like to say a few words about my professional career, because I started long before most of you were born. So I've been working for different independent media all my life, ever since 1984, when I started to work as a student on then First Independent Radio 101, and I've spent there more than 26 years. Then I had a 5 years break in the office of the President of the Republic of Croatia, Ivan Josipovic, working as his advisor for social affairs. And since 2015, I'm back to journalism, working as journalist and political columnist in Political Weekly Nacional, as I told you, and I also have my own political show on a regional television called TVNet. I would like to warn you, I know that probably most of you are aware of the fact that today is the World Day of Freedom of Media, and on this particular day, the president of the Union of Journalists of Croatia invited all the members, as well as all the other journalists and media workers in the Republic of Croatia, to protest, actually, to have a traditional symbolic action, 5 minutes of thunderous silence from 5 to noon until noon. And in this way, we would like to warn our readers, viewers, and listeners of the very bad position of journalists and media, which directly threatens media freedom and the right of the public to quality information.
So this is what's happening today. We have also a conference today, and we will be giving annual awards to the best investigative journalists. And I'll use this opportunity to say that I know that two colleagues of mine will be given an award for investigative journalism, and that the editor-in-chief of my papers is one of the nominees for the Journalist of the Year. So let's say a few words about Croatia. Yes, exactly what Oliver said. From the year 2000, probably, when the integration process of Croatia into the European Union started, I think we had to harmonize our standards with the European Union. And during that period, I think that the position of journalists and the media was much better than before. So we had to fight for media freedom during the 90s. We were facing political crisis. We had the war. We had a very authoritarian regime. And I was working in one of the media which was trying to fight for media freedom. With the political changes which happened in 2000 and this integration process, we were really convinced that Croatia is starting something positive, that actually media freedom will finally be reached, and that we will never have to talk about pressures on journalists and media. Unfortunately, with the economic crisis which started in 2008 and then ended last year, well, I have to say that recession struck Croatia seriously and destroyed most of the independent media and media scene, but also some of the mainstream media, where thousands of journalists lost their jobs. And to be honest, the entire generation, which in their best ages was working hard in the democratization of Croatian society and political system, was swept away, and they were replaced by younger, cheaper, ignorant and willing to obey so-called journalists. It has nothing to do with the fact that you're all young and that you're still students. There are many people working for the media. They're not professionals, and they're hired just because they're cheap, and they do not have any critical point of view, because the media owners just need slaves to work for any money. And this is the reason why a generation of professionals, and I'm the one belonging to that generation, actually lost their jobs, and many of them changed their profession. And this is the reason why quality of journalism actually fell down. And what I can use as one of probably data which may interest you is that according to the Reporters Without Borders, Croatia slid down for 11 places since last year, and currently it's ranked at 74th position, which means that really the situation is getting worse, although we are a member of the European Union. And the biggest problem with all the countries who became members of the European Union is that during the process you have monitoring, and actually you have to follow certain rules. You have to harmonize your legislation with the European standards, and once you reach those standards, there's no more monitoring. So you can do whatever you want. And we have lots of examples of that, probably in Poland, Hungary, and some other new member countries of the European Union. I know that a number of NGOs and also representatives of the Croatian Journalists Association asked for monitoring within the country, if not from the European Union, because we knew that although there is nothing wrong with the legislation on the paper, when it comes to implementation of those laws and implementation of those standards, it just fails, and there is no one to warn the government that there is something wrong. Once you become a member of the club, nobody cares what you're really doing with human rights, with media freedom, and unfortunately with all those populist movements that are growing in some of the new member countries, maybe even in France, we'll see that in 2 weeks, that there is absolutely no mechanism within the European Union that can help actually
media and also human rights situation to reach the standards which were already reached. If you're interested in some of the numbers, well, I can tell you that we had Croatia faced a very serious crisis with the latest government, which actually was replaced by a new government at the beginning of this year, thanks to my magazine, because we forced the previous government to resign. We were the ones who, well, thanks to our investigative journalism, proved that the vice president of the government was in the clash of interest, and this is how the government failed. So this is one of the proofs that although there is a great crisis with the media, that media can still do a lot. So you can still change the political scene and political situation, but freedom costs. So if you work for independent media, you have to be aware of the fact that either you won't be employed, or if you are employed, that your wages will be very low, and that your media can lose one of the processes which were constantly in front of, actually running against those independent media, and that probably they will be forced to pay fines which will destroy them in the end. So this is the problem with independent media in Croatia, and this is why there are so few of them who still exist. The other problem, probably the biggest problem with the media, not only in Croatia but also in some other European countries, is so-called public television. Although television is supposed to be public, television is supposed to be independent, and the management of television should be independent from the political party in power, it's never the case. So what we have in Croatia, according to the latest piece of legislation, which was actually passed by the Social Democrat government, which is even worse. If it was passed by a conservative government, then we would understand the reason that it was passed by a Social Democratic government a few years ago. General manager of Croatian television is appointed by the majority within the Croatian parliament, and he has all the power in the world. So he can appoint his editors, he can appoint editors-in-chief, and actually he is controlled by the majority within the parliament, and that's the problem. So there is a number of journalists who also make problems to the profession, because the easiest way out is to follow nationalistic lines, to support any government, and then every political party will need you and will pay you. Unfortunately, there is a number of such so-called professionals on Croatian media scene, and they haven't lost their jobs. So I don't know what to recommend, because of course, I promised you numbers. I just want to say that I'm working for one of the media whose founder and owner was killed in 2008. Actually, it was one of the most tragic events. It was a cruel assassination of a journalist, which happened in 2008, when the late founder and the owner of the papers I worked for, Ivo Bukanic, was brutally killed together with his colleague in charge for advertising, Nikola Pranic. This is a book about his assassination. He was actually investigating tobacco mafia in Montenegro, Croatia, and Serbia. Those who committed crime were prosecuted and sent to jail, but those who ordered this murder were actually never revealed. And this is the case with all the other cases. I just want to say that since 2010, there were 78 attacks on journalists, 50 criminal offenses, 10 offenses, but actually those who ordered those violent deeds were never discovered, and this is the problem with the police. There is no political will actually to find out who were those who ordered those violent crimes against journalists. And when you're a journalist, you're exposed not only to insults but also to real violence. So it's a very risky job, although even once when Kosovo becomes a member of the European Union, there is no guarantee that media will be free.
Thanks, Zrinka. And I think it was good to hear a little of the situation in Croatia because it's an EU member and because Kosovo has still the long way to become EU. It will be very important, if it's possible, to use the power you have now in Kosovo really to solve the problems. So once when you become EU member, that you are not in a similar situation like Croatia. Because if you're once an EU member, there's no power and no possibility really to make pressure on the governments to change the things. So that is also why I was just in Berlin last week. I met some German politicians and they all said that the way for new EU members will be very hard and the European Union will do everything what they can to achieve the results so that the new members are really coming with no problems. So it means that Kosovo will have to solve many media problems before becoming EU member. We will start now after Zrinka and then later we will have the possibility to speak with Zrinka more. We will start now with the president of the Kosovo Journalists Association because it is the National Journalists Association here in Kosovo. And he will present you a little his view, how he sees the media situation in Kosovo and what are the main problems. So please. Përshëndetje për gjithë që jeni pranishëm. Normalisht që për shumicën për ju që jeni prezent situata aktuale sa i përket lirisë mediave dhe situatës aktuale në cilë gazetarët ushtrojnë profesionin e tyre në Kosovë, besoj që jeni të njohur me këtë situatë. Megjithatë, me që kemi edhe mysafir ndërkombëtar, kisha filluar vitin 2016 që është një prej viteve që ka karakterizuar situatën më të paqëndrueshme sa i përket lirisë së mediave dhe kërcënimeve që kanë pranuar gazetarët. Më duhet të përmend që gjatë vitit 2016 kemi pasur edhe sulme ekstreme ndaj gazetarëve, siç ka qenë bomba në shtëpinë e drejtorit general të mediumit publik, po ashtu ka qenë një bombë që është hedhur në drejtim të objektit të televizionit publik. Mirë po ka pasur edhe rrahje të gazetarëve, po ashtu ka pasur edhe kërcënime dhe forma të ndryshme të shantazheve që janë shtruar në drejtim të gazetarëve. Normalisht që organizata ndërkombëtare në raportet e tyre që i bën për Kosovën, vendin tonë renditin jo dashmit. Faktikisht Kosova vazhdon të ketë një liri të pjesshme sa i përket lirisë së media dhe lirisë së shprehjes. Megjithatë, së fundit të gjithë keni parë një iniciativë të presidentit të Republikës Kosovës, si dhe të Ministrisë së Drejtësisë që të rikthejnë disa ndryshime në kodin penal, përmes të cilave do të penalizojë hyrja ndaj krerëve shtetëror, ndaj organizatave kushtetuese, po ashtu në kuadër të saj do të penalizojë edhe shpifja. Duhet të kujtoj se në vitin 2012 ka qenë Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës, aso kohë që ka organizuar letra protesta, letra deklarime publike që të largohen këto rënjene nga kodi penal. Një gjë e tillë është arritur dhe faktikisht sa herë që në Kosovë ka ndryshime apo probleme ndryshme politike, lider të caktuar politike shfrytëzojnë rastin që një forma apo tjetër të kërcënojnë gazetarët. Mirë po duke lënë pas këtë çështje që normalisht është një lajm jashtëzakonisht pozitiv tërheqja e Ministrisë së Drejtësisë nga kjo iniciativë, duhet me i përmend disa nga faktorët që po rrezikojnë lirinë e shprehjes në vendin tonë, lirinë e mediave dhe lirinë e shprehjes në vendin tonë. Faktori i parë konsideroj që është kërcënimet, qoftë verbale apo deklarimet publike të zyrtarëve publik që bëhen në raport me media dhe gazetarët. Kërcënimet nga grupet e dhunshme, të cilat gazetarët çdo ditë përjetojnë këto kërcënime, shumica prej tyre raportohen polici. Kërcënim tjetër përdoren sistemi vetë sistemi i drejtësisë, gjyqtarët, prokurorët, ndërkohë që kemi edhe rrjetet sociale që së fundit e shpërndarimi i tyre nga grupet e caktuara e kanë krijuar një situatë jo fort të pavarshme të gazetarëve për të shkruar dhe për të thënë atë që ata mendojnë. I përmenda disa nga faktorët e jashtëm, por faktikisht tregu medial përballet edhe me një faktor të brendshëm e që janë vetë shtëpitë mediale në cilat punojnë gazetarët. Media në Kosovë kanë probleme jashtëzakonisht shumëta. Problemi i parë që kanë mediat është respektimi i ligjit punës. Kemi shumë pak media, mund t'i përmendim 2-3, ndoshta mund t'i bëjmë 5 media që në një mas tentojnë të respektojnë ligjin e punës dhe
të respektojnë të drejtat e gazetarëve. Pjesa tjetër nuk i dhe fare kujdes respektimit të drejtave të gazetarëve. Në ndërkohë që gazetarët në këto relaksi, që shumica prej tyre kanë paqëndrueshmëri financiare, përballen me presion psikologjik, përballen me cenzurë, përballen me shantazhe të ndryshme nga pronarët. Në një rëndëtim të vitit 2016 që ka realizuar stacioni gazetarë të Kosovës, rezulton se diku një 40% e gazetarëve në Kosovë kanë ndërhyrje të drejtpërdrejta në përmbajtjen që ata prodhojnë së pari nga redaktorët, pastaj nga redaktorët, e shpeshherë, diku në 20% nga vetë pronarët e medjave. Duke ashtu kësaj faktin që në Kosovë disa tjerë dërmuese media vëtheqen nga pronarë që kanë biznese, që merren në veprimtari të ndryshme, siç është shitja e biletave të aeroplanit, apo bizneset të tjera që janë të afërta me politiken, normalisht që tregu medial në Kosovë kohët fundit është duke u përballur me një kërcënim serioz sa i përket raportimit drejt dhe raportimit profesional. Në ndërkohë edhe vetë komuniteti gazetarëve, vetë mediat kanë probleme të ndryshme, një prej problemeve kryesore që dominon sa i përket rajonit është rregullimi i mediave online. Kosova në një territor kaq të vogël, me numër kaq të vogël të banorëve, ka dikon patën shuhet që janë mbi 250 media online, e që parimisht shumica prej tyre nuk kanë pronarë, nuk kanë kolegj, nuk dihet se kush është redaktori, kush është redaktori, nuk kanë adresa në portalet e tyre. E paketësisht këto portale, edhe pse disa prej tyre janë të përfaqësuara në Këshillin e Mediave të Shkruara, pavarësisht këtij fakti nuk i bëjnë publike se kush janë pronarët ose kush janë redaktorët, kryedaktorët apo gazetarët. Mediat bëjnë një shkelje, sidomos mediat online, në raport me gazetarët, që është shkelje elementare. Besoj që në asnjë shkrim ju nuk e shihni emrin e autorit të shkrimit. Do të thotë përveç që kemi media parimisht fiktive që nuk e dinë se kush janë, për çka janë aty, normalisht që edhe gazetarët janë viktima të kësaj për shkak se asnjëherë nuk ju shënohet emri në përmbajtjen që ata e prodhojnë. I kisha thyer njerëz sigurisë të gazetarëve, normalisht që një problem shumë i madh është funksionimi i sistemit të drejtësisë. Kosova ka probleme serioze në funksionimin e sistemit të drejtësisë, posaçërisht të gjykatave. Në gjykatat e Kosovës ka me dhjetra, ose qindra raste kur gazetarët presin që gjyqtarët i trajtojnë këto raste. Faktikisht në një takim që kemi realizuar në kuadër me procesit të avokimit me gjyqtarët, takime jo formale, mirë edhe takime formale, jemi informuar se gjyqtarët shpeshherë hezitojnë që i trajtojnë këto raste. Shpeshherë arsyetimi i gjyqtarëve ka qenë se është edhe frika që e ka media në raport me institucionet e tjera dhe si pasojë e kësaj gjyqtarët hezitojnë që i trajtojnë këto raste. Ne kemi pa raste ekstreme të kërcënimit apo sulmeve fizike ndaj gazetarëve, megjithatë rastet e tyre ende mbesin në përfshirëtar të gjykatave dhe askush nuk dëshiron që të japë përgjegjësi për këto raste. Mirë po, kemi edhe problemet e tjera për shkak se shpeshherë vijnë edhe autorët e sulmeve, vijnë autorët e kërcënimeve, megjithatë shpeshherë prokuroria në kaluarën ka hezituar që të arrestoj apo të ndërmarrë masa ndaj personave që e kanë bërë këtë. Faktikisht, Kosova ka grupe të fuqishme të interesit, ka grupe të fuqishme politike, e cilat ushtrojnë presionin, sidomos mbi sistemin e drejtësisë, për të mos thënë kontrollojnë pjesën dëmuese të sistemit të drejtësisë dhe të pas kemi vendimet kur i marrin gjykatën në raport me rastet e gazetarëve janë vendime qesharake. Një kolegi ynë është shterë me thikë, ka qenë në prag të vdekjes para 2 apo 3 vjetësh. Pavarësisht se është marrë vendimi i gjykatës, autori i rasti nuk ka shkuar për të vuajtur dënimin dhe 1 vit pasi që është kryer sulmi. Gjitha kjo ka ndodhur si pasojë neglizhencës që kanë pasur institucionet. Mirë po ka dhe raste të tjera kur vendimet e gjykatave janë aq qesharake sa që një kërcënues apo një sulmues i gazetarit
dënohet me 200 euro gjobë, e që parimisht kjo nuk është një lloj mase preventive, mirë po vetëm sa motivan sulmues i fikir që të kryen sulme ndaj gazetarëve. Këndërë që në Kosovë, sidomos fundi me tendencën që të ketë edhe përmbajtje terren apo fake news siç e njohim, tregu jonë medial vetë sa ka filluar me një fakto efektet e lajmeve të rreme. Nuk e di se si ka me menaxhu situata për shkak se tani në një situatë politike kur mund të kemi edhe zgjedhje, në fakt zgjedhjet më pasha kanë ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mirë po në shtetet tjera të Evropës, dhe normalisht që ne kemi media online të cilat video të fundit sidomos janë duke prodhuar përmbajtje të rreme, video të ndryshme denigruese apo linquese për persona, e këto janë duke u sponsorizuar me qindra euro në rrjetet sociale Facebook, në mënyrë që të masovizohet propaganda. Mirë, po ne nuk kemi një mekanizëm të qartë se si ti parandalojmë këto lajme të rreme. Në ndërkohë, përmendëm nga rregullimin e mediave online që Kosova duhet të mendojë seriozisht sidomos këtë vit se çfarë do të bëjmë të drejtim, për shkak se kemi media të cilat janë duke prodhuar përmbajtje të rreme dhe janë duke lajmëruar opinionin publik. Ndërkohë sa i përket aspektit lobimit dhe vendosjes së komunikimit me institucione, duhet të them që ka qenë një hap jashtëzakonisht pozitiv kur pas disa takimeve me kryeprokurorin e shtetit, është hera parë që një organizatë gazetare takohet me kryeprokurorin, kemi arritur që bëjmë një memorandum që ka qenë kërkesë diku rreth 10 vjeçare gazetarëve që prokuroria të caktojë një koordinator i cili do të monitorojë rastet e gazetarëve, në ndërkohë që të gjitha prokuroritë themelore diku nëse zgjava janë rreth 20 në Kosovë të caktojnë nga një prokuror përgjithës, i cili do të monitorojë dhe do t'i raportojë këto raste. Prej se është nënshkruar vendimi i kryeprokurorit, kemi pas efikasitet të prokurorisë në 2 raste, të cilat me njerë pas ndodhë sulmuesi është arrestuar. Megjithatë, kur vije puna tek sistemi i drejtësisë pra tek gjykatat, aty kemi ngecjet kryesore dhe kjo është duke shkaktuar dëm të dy theshtë. E para nuk janë duke u friksuar të paktën ligjërisht personat që marrin guximin të sulmojnë gazetarët, dhe e dyta është duke u dëmtuar edhe tregu medial për shkak se të gjithë mediat apo gazetarët apo personat që janë të paditur për shpifje apo për hyrje, do të duhet që gjykata të trajtonin këto raste dhe të merrnin mendime meritore në raport me këto media. Sa i përket kësaj, nuk kemi pa ndonjë vendim të gjykatave në 6 apo 7 vitet e fundit që dikush të jetë dënuar për shpifje. Pika kryesore në cilën ne si asociacion do kemi fokusuar në vitin 2017, pavarësisht që jemi vetëm asociacion dhe nuk kemi sindikat. Ne obligohemi apo detyrohemi që të luajmë rolin e sindikatës, së bashku edhe me rekomandimet e Federatës Evropiane të Gazetarëve, do të kemi një fokus të veçantë në tregun e punës. Fundimi duke bërë një ulëmtim të mediave sa i përket financimit, dhe kemi arritur që të gjejmë detaje interesante se ku shkojnë diku rreth 3 milion të qeverisë të Kosovës dhe çfarë forme shkojnë tek media. Një elemente më të rëndësishme është që shumicën e rasteve këto para që i japin ministritë, institucionet, komunat, shkojnë fare pa tender, fare pa procedura të rregullta të tenderimit, dhe normalisht që kjo është një indikator shumë i rëndësishëm që institucionet janë përmes shfrytëzimit të paras publike janë duke tentuar të kontrollojnë një pjesë të konsiderueshme të media. E kësaj duhet t'ia shohim edhe faktin që në Kosovë ka ministri që brenda muajit paguan rreth 80 reklama në media të ndryshme. E nëse 80 media marrin nga një reklam nga një ministri e caktuar, kush është ai medium që do të raportojë për problemet apo aferat korruptive në atë ministri. E njëjta praktikë është duke përdorur edhe nga agjencitë e pabara, siç janë korporatat e fuqishme
për shembull Posta dhe Telekomi i Kosovës që ka shtirën ndikim të jashtëzakonshëm, mirë po ka edhe institucione të tjera apo grupet e biznesit që në një farë forme jo të religjore, mirë po janë duke ushtruar ndikim të drejt në përmbajtjen të cilat mediat e prodhojnë. Unë do të ndalësh ato. Thanks a lot. I think it was useful to start as the president of the Kosovo Journalists Association because I think it was a good overview, especially also for our international guests, to understand a little more the general problems that journalists and media have in Kosovo. And we will continue now according to agenda with the editor-in-chief, who is now for years some positive future. Please, I will bear Iran. Faleminderit edhe për komplimentet rreth moshës dhe kohës shpenzuar në gazetë, edhe pse është fake news që ata nuk janë si gazetë. Sidoqoftë, para se më përgjigj në pyetjen që Oliveri parashtroi, doja të falenderoj çfarë Semon për organizimin e këtyre ditëve mediale të na shkruajnë Prishtinë. Dhe është shumë mirë që këto bëhen bashkëpunim me universitetet, sepse mendoj se një debat mes medias dhe akademisë edhe çështjeve për cilat po flasim për çështjet që ndërlidhen me mediat, rolin e tyre dhe situatën që na përpunojnë, është domosdoshëm, sidomos në këto ditë, sepse thjesht e kombinon përvojën e punës ditore me teorinë dhe njëra pa tjetrën sigurisht se nuk mund të përmbushin synimin e kjo. Po ashtu vjen mirë që kjo ndodh në Prishtinë, sepse kemi nevojë për të diskutuar sidomos pas zhvillimeve të kaluara, të cilat përmendin dhe shkencimin. Edhe pse nuk duhet harruar se para se të vinë ditët mediale në Prishtinë, këto kanë qenë në Stamboll, të organizuara nga Semo për disa vite. Tani më në Turqi nuk është e mundur të organizohet një ngjarje e tillë, dhe unë dua ta shfrytëzoj këtë rast që të shpreh për krahjen për gjithë ata gazetarë burgosur vetëm për shkak të punës së tyre, sidomos disa prej cilëve kemi pasur dhe kolegë dhe jemi mbledhur në përtovimet si të organizuara si nga Sema ashtu dhe nga tjerë, po e përmendi Kadri Gürselin, i cili është ende në burg edhe që ka qenë në bashkëpunim edhe me Semën edhe me neve dhe një prej personaliteteve që besoj se nuk do duhet të ishte aty ku është sot. Po ashtu po e shprehin një dëshirë që mas disa viteve mos përfundon edhe Kosova si Turqia për shkak se kemi pas ditët mediale këtu. Nuk po them se për shkak këtyre situata është në Turqi si është, po megjithatë duhet të evidentojmë se ekziston një rrezik në gjithë rajonin i rrëshqitjes në drejtimin shumë të rrezikshëm të instalimit të një autoritarizmi i cili përdor kornizën demokratike për të imponuar një pushtet absolut. Dhe unë në këtë dritë i shoh edhe tendencat e javës kaluar për të kriminalizuar shpifjen dhe fyrjen. Jam dakord edhe me shqetësimin edhe me parafolsit në fillim se duhet të jemi të kënaqur pse u tërhoq projekt propozimi. Mirë po, më shumë duhet të brengosim për shkak se është hera e dytë që tentohet të imponohet dhe të futet në një mënyrë them ashtu fshehur razi të futet të kriminalizohet shpifja dhe fyrja, që na tregon se elemente mbranda politikës në Kosovë e shohin këtë si drejtim të duhur për ta, vetëm se nuk po mund ta zbatojnë se po ka rezistencë.
momentin kur neve na zëgjumi dhe nuk do të rezistojmë, ata do ta bëjnë. Dhe kjo është problemi mendoj i madh. Kur e kanë arsyetu idenë për të kriminalizuar shpifjen dhe fyrjen e simboleve dhe institucioneve, Ministria e Drejtësisë tha se kemi marrë model Gjermani. Dikush që nuk ka njohuri profesor mundet me mendu se ne të gjitha aspektet e kemi kopju modelin gjerman, ka mbet vetëm mediat, edhe liria e shprehjes edhe fyrja mu marrë ligji gjerman, edhe ne do të bëhemi një Gjermani e vogël në Ballkan. Çka dua të them? Para se të marrin model për që jep mundësi represive, duhet ta marrin për model Gjermani për shembull për liri apo për pavarësi të gjykatave, për sundim të ligjit, për llogaridhënie të politikës, për përgjegjësi institucionale. Kur ti plotësojmë gjitha ato, ndoshta edhe do të mund të flasim për ide të tilla. Në kohën kur propozohen idetë për të kufizuar lirinë e shprehjes në këtë mënyrë nga institucione të cilat nuk kanë treguar llogaridhënie për vetë, atëherë mendoj se ka shumë arsye jo vetëm mediat, por edhe qytetarët e thjesht të ndjehen të brengosur, sepse mund të vijë shumë shpejt dita kur çka do që mendon apo thua mund të kushtoj me një padi, akt akuz dhe eventualisht të burgim, nëse lejojmë një gjë të tillë. Dhe mendoj se sot kur e shënojmë ditën e lirisë së shtypit, duhet më shumë të përqendrohemi në këtë aspekt. Unë jam dakord të flasim edhe për problemet që ekzistojnë brenda mediave. Mirë po mendoj se sot duhet të theksojmë nevojën që media të jenë të lira, madje edhe kur e kanë gabim. Njeriu ka drejt të mendoj edhe nëse mendon gabimisht. Dhe ka drejt ta shprehë atë mendim. U përmend termi fake news, edhe është sigurisht një term në trend global tashmë prej zgjedhjes së presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Mendoj se nëse hyni në rrjetet sociale me fake news do të gjeni në 10 ndoshta kërkimet më të popularizuara vazhdimisht është. Mirëpo, unë mendoj se fake news nuk është asgjë e re. Mund të duket më dramatike për shkak të teknologjisë me cilën ne veprojmë sot, për shkak të mundësisë që secili individ të depërtojnë kudo në botë, domethënë qasjes globale. Mirëpo fake news nuk është asgjë tjetër përveç se një dezinformant, një propagandë. Këto kanë ekzistuar prej se ekziston, mund të them, edhe politika. Problemi me fake news nuk është që ato ekzistojnë, sepse po them kanë ekzistuar. Problemi është që duhet të shtrohet pyetja kush po i prodhon ato. Edhe me çfarë arsye? Cili është qëllimi? Nëse flasim për Kosovën, dhe kjo prej përvojës tonë tash, këto pyetje nuk po shtrohen. Nuk po shtrohet pyetja kush qëndron mbrapa një lajmi të rrejshëm, i cili evident se e ka një qëllim, qoftë për të denigru dikën, qoftë për të përkrahur dikën, qoftë qëllim politik, qoftë qëllim për një interes ekonomik apo tjetër fare. Mendoj se është esenciale të shtrohen këto pyetje sepse prodhuesit e lajmeve të rreme nuk janë gazetarë. Dhe këtu është çelësi i them ashtu ndarjes së atyre që gazetarinë e shohin si profesion të vetin, edhe atyre që në gazetari futen, infiltrohen, kisha me thonë, për interesa tjera. A janë ato interesa veç thjesht financiare apo janë interesa politike, ndoshta është më pak e rëndësishme, po e rëndësishme që të përcaktohet ajo vija ndarëse. Dhe mendoj se kur përcaktohet ajo vija ndarëse, atëherë do të mund të flasim shumë më lirshëm edhe për standardin medial. Standardi medial ekziston në Kosovë, bile unë mund të thonë se ekziston në disa aspekte shumë më i mirë se sa në një pjesë të madhe të shtetit të rajonit. Nëse shkojmë dhe shohim në Serbi, situata me mediat është dramatikisht më e keqe se në Kosovë. Në Maqedoni e kemi një situatë dhe politikisht krizës, po ku mediat janë pjesë aktive e krizës.
jo e raportimit saj. Kemi probleme në Shqipëri, na në Kosovë kemi mundësimi për cilë televizionet e dyne dhe shojmë atë ndarjen politike ku po thuja nuk ekziston medium, që nuk është hapur i rreshtuar në krah një partije. Këto pra janë problemet me cilat ballafaqohet i gjithë rajoni dhe ku Kosova nuk është në pozitën më të keqe, ani pse në këto indekset, sikur të reporterëve të pakufi na dalim dikon ma keq se Serbia apo Bosnia apo Shqipëria, nuk jemi më keq. Prandaj edhe në fort nuk i marr bash 100% ashtu qysh raporton këto vlerësimet që bëhen për situatën e lirisë së mediave. Dhe në fund që ta përmbylli dhe përshpesoj që mundemi me diskutu, është me rëndësi me identifikuar dhe problemin tonë të mbrëmshëm kryesor, si media, si komunitet. Dhe ai problem vjen nga politika. Ai vjen nga një politikë e cila synim e ka me i kontrollu mediat, dhe atë përpjekjet vetën e bën qoftë përmes presionit apo joshjes financiare, qoftë përmes infiltrimit, do të thonë ose të krijimit mediave që punojnë për një politik apo një parti apo një politikan, e që prezantohen thua se janë të pavarura, ose përmes legjislacionit. Dhe mendoj se ata që gazetarin dhe lirinë e shprehjes të ke fundit e konsiderojnë si një prej themeleve të çdo demokracie, e këtë e thënë jo pse e mendojon, po për shkak se kjo rezulton prej çdo kushtetute të një shteti demokratik, këtu nis prej Amerikës e deri në Evropë, një prej themeleve të kushtetutës demokratike të secilit vend që është demokratik është edhe garantimi i lirisë së shprehjes edhe i medias. Dhe nëse ne duam që kjo të mbetet, dhe nëse duam një Kosovë e cila përveç se është e lirë, është edhe demokratike, ne duhet të luftojmë për lirinë e medias edhe të shprehjes, sepse pa të mund të mbetemi prap shtet, po mund të vëmi shtet sikur që është Turqia apo qoftë larg edhe Irani për shembull. Dhe kjo nuk besoj se është drejtimi që duhet të marrë Kosova. Faleminderit. Thanks, Agron. As Agron mentioned, the fake news is, I would say, a small tradition of this part of Europe, and we can speak really about tradition because we are speaking about maybe the last 30 years in this part of Europe that fake news are present. Only the difference was, I would say, in the past it was very clear by whom it was produced, which government or state structures stayed behind and produced this fake news over media, and today we have many producers of fake news. So it's a little harder today to say who is really producing every fake news. We're continuing with journalists, long-year journalists here in Kosovo, who is also founder of one of the first news agencies in this part of Europe. I think one of the first because we had a lot of state news agencies that function in this part of Europe, but in the 90s there started many new news agencies to function, and one of these new news agencies is KosovaPress, one of the first, and the founder and director, Skender Prishtina, is sitting here. So I will ask Skender to present his view about the media situation in Kosovo, and especially for news agency, what are the problems in the daily work. Skender, please. Faleminderit Oliver, faleminderit për ftesën për organizimin e seminarëve të qytetit të Prishtinës. Unë do të shkoj më shumë problemet shumë që karakterizojnë sektorin e mediave, si janë transparenca e institucioneve tjera, janë edhe problemi i bërit biznes në këtë sektor. Sepse pavarësia mediale është e lidhur ngushtë edhe me pavarësinë financiare që e kanë mediat. Duhet kuptojmë se mediat janë biznese dhe sa më e mirë të jetë mundësia të bëhet biznes në këtë sektor dhe sa më shumë të rriten investimet në këtë sektor,
aq më mirë do të jetë edhe gjendja në media, e në njëjtën kohë dhe liria e shprehjes do të jetë më e fuqishme. Këtë drejtim, mendoj se një nga faktorët që po ndikojnë në gjendjen e mediave në Kosovë, e që unë vlerësoj si gjendje të rëndë, janë edhe disa vendime të qeverisë. Janë 3 vendime të qeverisë që mendoj se e kanë sjell media në gjendje jo të mirë. Është një vendim i qeverisë i vitit 2012, ku i kanë dalë publikimet në media të shkrume, dhe e cila ka dëmtuar rënd media të shkrume në këtë sektor, dhe si rezultat i saj më vonë është vlerësuar se afër 1000 punëtor nga mediat janë larguar. Dhe ky vendim i qeverisë është ardhur i pa analizuar vetëm për ta shpëtuar buxhetin e saj, dhe nuk ka ardhur analizu efekti dhe kundër efekti në rast që merret te ky vendim. Sepse realisht media të shkruan një pjesë të madhe të hyrave, ose shumicën e kanë pas nga publikimet që kanë ardhur. Në vendim tjetër që ka marrë qeveria, që mendoj që e ka dëmtu biznesin medial, është vendimi mbi lirimin nga TV-sha, që është një vendim parcial, domethënë. Praktik është i mirë, po nuk funksionon. Për shembull, na jemi të liruar me legj nga TV-sha, edhe mediat lëshojnë fatura pa TV-sha. Nuk kem drejt me lëshu fatura me TV-sha. Po gjitha produktet që i blejmë Kosovë i blejmë me TV-sha. Ndërsa një UIQ është i liruar nga TV-sha dhe me atë dokument që janë shënë administrata tatimore, ai nuk pagun TV-sha, dhe ndërkohë që ne gjitha i blejmë dhe kjo nuk rimbursohet. Është ndalume me rregullore, sepse kjo TV-sha është lirimi nga TV-sha është më shumë, domethënë, aspekti medial, marketing i qeverisë, sepse se sa funksionon realisht. Ose lirimi nga TV-sha nga importi. Tazom ne një pjesërisht jemi të liruar nga TV-sha, shumë produkte në Kosovë janë të liruar edhe nga dogana, ndërsa këto nga mediat nuk janë të liruar. Na mund lirohet nga TV-sha nëse e blejmë një kamerë, po nëse e blejmë një makinë që është për nevojat e gazetat, mediave, ne nuk lirohemi. Edhe pse me ligj thotë se mediat janë të liruar nga TV-sha, nga importi, po ajo administrata tatimore nuk e konsideron ata që është për media. Më du më përmend një rast që na ka ndodhur neve, tazëm një përgjigje që kemi pas, ligji tazëm neni 29 i ligjit 05L037 mbi tatimin vlerë e shtuar, pika 1.14 thot pajisjet dhe materialet e importuara për nevojat e mediave të shkruara dhe elektronike janë të liruara. Ndërsa kur kemi importuar një makinë, arsyetimi i tyre është kështu. Nëse vetura është e kompletuar me pajisje mobile në terren për nevojat e mediave, lirohet nga TV-sha në import. Mirë, por nëse vetura është pa këto pajisje, por vetëm si veturë normale, nuk konsiderohet si pajisje për media. Ndërkohë që na gazetarët të televizit të gjitha bëhen me makina, dhe është pajisje që i duhet medjes për të kryer funksionin e saj. Në aspekt tjetër që është të i dëmtu, e që o përmend edhe nga parafolësit, është mos funksionimi i ligjit për drejtat e autorit. Se edhe për kundërshime që janë bë kohë të fundit, nuk është të funksionu ligji për drejtat e autorit, janë bë disa ndryshime, janë përmirësime, po efekti i tyre është shumë i vogël, sepse ti mundesh atë lanë me dërgu me në gjykata me vite dhe mes me funksionu. Për shembull, sepse për të krijuar një lajm ekskluziv për një investigativ, duhet media të investojnë në gazetar, në staf, në kohë, që gjitha këto janë pare. Dhe nëse një medium investon në një lajm i tillë ekskluziv, atëherë momentin që e publikon, brenda pak sekondave, atë lajm e kinë të gjitha media. Dhe ai faktikisht investuesi, media që ka investuar me java, me muj,
nuk e kthen atë investim, sepse mediat nga shikueshmëria jetojnë nga marketingu të hyrave dhe këto të hyra nuk i kthehen sepse atë lajm e kemi mrena pak sekonda në të gjitha mediat dhe fuqia e investimit që ka bën mediumi është e vogël, nuk kthehet dhe pastaj mundësia që ai medium me investu prap lajme investigative është shumë e vogël financiarisht. Shembull bëhet bujë shumë e madhe, gjinen të produkte false dhe dalin na i përcjellim që është një produkt është gjetë fals, ndërkohë që nëse na e deklarojmë një produkt që lajm që ose intervistë ose ekskluzive që është vjedh, nuk reagon prokuroria, nuk reagojnë institucionet ashtu si edhe shkelqimi është një frikë gjyqtarëve se më morë me media dhe kjo me vite. Na kemi lanë që shkojnë 5-6 vite, 7-8 vite dhe vish kalojnë pej gjykatësit në gjykatës. Dhe si rezultat i këtyne, mendoj që mediat në Kosovë nuk janë gjendje të mirë dhe mundësia me investu edhe në media, qoftë nga bizneset vendore, po edhe nga bizneset e huaja në Kosovë është shumë e vogël dhe edhe përkundër që kemi investimet e mediave evropiane në Shqipëri, në Maqedoni, në Malzi, në Serbi, në Kroaci, nuk e kemi asnjë investim të këtyre mediave në Kosovë. Dhe mendoj që kjo është pasojë e mos funksionimit të ligjeve të mirëfillta në këtë drejtim. Edhe mendoj që në këtë drejtim pak fajtor jemi edhe ne si media, sepse nuk reagojmë nivel dhe mendoj që ka shoqat gazetarëve, ka shoqat të ndryshme, por nuk ka shoqat të mediave dhe të pronarëve që të interesohen më shumë për ndryshimin e këtyre ligjeve dhe funksionimi më të mirë të ligjeve në Kosovë. Unë kaq shpota, faleminderit shumë, Oliver. Thanks a lot, Skander. I think it was very useful that you present a little also the business side and the side how it is really to be a media owner, a media director today in Kosovo, because it's a very hard job, and my congratulations for all what you did in all these years. So I think you did really a great job. We are continuing at the end, and then the panel will be open for questions. So just think about some questions and show the hand if you have any question. There's a representative from the Serbian media in Kosovo, and for me personally, it will be interesting to hear how many journalists who are in your association, how many journalists you have in your association, and how is to be today the Serb journalist here in Kosovo, especially knowing that some 10-15 years there were a lot of problems in the daily work of journalists here in Kosovo, of the movement and so on. So I just would like to know how it's today to be the Serbian journalist here in Kosovo. Naše udruženje inače ovdje na Kosovu broji 120 članova i inače imamo mnogo više novinara i medijskih radnika i inače imamo i dosta medija ovdje, mislim i previše na ovako malom prostoru, postoji 25 srpskih radio stanica, 6 televizija i nekoliko 5-6 portala, što mislim da je za ovako mali prostor ipak previše. Imamo recimo situaciju gdje u 2 sela imamo 4 radio stanice. Kad je, doći ću i do ovog, koji su i problemi srpskih novinara, ali eto kad je ova sloboda medija na Kosovu u pitanju i kada govorimo o srpskim medijima, tu je situacija malo specifična. Prvo, većina srpskih medija, kad kažem većina, mislim na zapravo te lokalne, privatne i nekoliko regionalnih medija, nikad nije bilo u težem ekonomskom položaju. Oni uglavnom svih ovih godina opstaju kroz nekakve male projekte, kroz nekakve donacije, uglavnom od međunarodnih organizacija, i ta podrška iz godine u godinu je sve manja, posebno proteklih nekoliko godina, odnosno nakon ovog briselskog sporazuma, kada se sve nekako usmerilo na sever Kosova, pa i ta podrška medijima
od strane tih donatora ide tamo, iako se 90% tih srpskih medija nalazi ovamo južno od Ibra. Smanjenjem zapravo te podrške finansijske medijima smanjena je na neki način i ta medijska sloboda, a posledice su, ne znam, autocenzura, pad etičkih standarda, otpuštanje radnika, odnosno siromašenje medija. Opšte je poznato i ovde smo i čuli da tu medijsku slobodu zapravo guše ekonomski i politički centri moći, međutim kad su srpski mediji u pitanju, oni su dobrim delom, bar kad su ovi ekonomski centri moći u pitanju, privilegovani, zato što ekonomski centri moći jednostavno i ne postoje. U srpskim sredinama nema te privrede, nema ekonomije, nema jakih privrednika, tako da nema ko ni da se reklamira na medijima i, kao što reče kolega Skender, mediji žive od gledanosti. Srpski mediji, nažalost, ne žive od gledanosti. Opet kažem, tog marketinga nema, albanske kompanije se, nažalost, ne finansiraju, ne reklamiraju, ne oglašavaju kod srpskih medija. Razlog ne znamo koji je. I, znači, kao što rekao, sa druge strane postoje i nekoliko medija koji uglavnom imaju stabilne budžete, a to su mediji koji se finansiraju iz budžeta, bilo kosovskog ili budžeta iz Srbije. Ovaj koji se finansira iz kosovskog budžeta, to je RTK 2, kanal na srpskom jeziku u okviru javnog servisa Kosova, i mi godinama, evo i ove godine ću da ponovim, i u udruženju, a i verujem većina Srba smatra da to nije ono što Srbima pripada po ustavu Kosova, ranije i po Ahtisarijevom planu, jer nama pripada nezavisni TV kanal, a ovo što su Srbi dobili u okviru javnog servisa Kosova, odnosno RTK 2, to ni u kom slučaju nije, ali naravno mi podržavamo taj kanal, imamo pravo da se interesujemo i za rad tog kanala, jer su to javne pare, to su pare, odnosno sredstva svih građana Kosova, tako da svako, pa i mi, imamo pravo i da se interesujemo i da kritikujemo i da hvalimo rad tog kanala. Ono što, kad govorimo o toj slobodi medija, kao što rekao, u ovim privatnim medijima, oni su delimično zapravo i slobodni, jer obično se kaže odakle je, što je veća daljina, odakle dolaze sredstva finansijska, to je veća i sloboda, dok za ove medije koji se finansiraju iz budžeta, bilo kosovskog ili srpskog, mislim da kod njih postoji, to govore i izveštaji i Evropske komisije poslednjih godina o napretku Kosova, da je RTK pod uticajem i politike i vlasti i tako dalje. Ne znam da li ovaj srpski kanal spada u tu kategoriju, ali generalno kad se govori o javnom servisu, mislim i o medijima koji se finansiraju iz budžeta, mislim da te naše kolege i jesu pod pritiscima. Mi kao udruženje nikad nismo dobili zapravo do sada zvanično da postoje ti pritisci, cenzura i tako dalje, ali što je i logično, jer taj neko će verovatno snositi posledice, ostaće bez posla ili slično ako izađe u javnost i to kaže. I ono što je zapravo po meni najveće zlo koje guši slobodu medija u srpskim medijima je zapravo ta autocenzura, odnosno mi sami novinari, odnosno mediji. Taj trend je nažalost iz godine u godinu sve veći. Postoje i među nama, dakle, i mediji i novinari koji otvoreno rade u službi i režima i određenih političkih partija, i to, mislim, ne obazirući se na profesiju, na kodeks, na etiku, i to je nešto što zapravo nije dobro ni za našu profesiju, ni za društvo u kome živimo uopšte. Svakako da postoje novinari koji se bave i časno svojim poslom, ali nažalost mislim da je dobar deo nas pristaje na tu autocenzuru i na tu nekakvu saradnju sa režimom i vlastima koja nije u skladu sa etičkim standardima. Što se generalno problema srpskih novinara tiče, još uvek postoji problem
u kosovskim institucijama, a ponekad i u međunarodnim, kad je, mislim, na događajima koji se organizuju gde nemamo prevod na srpski jezik, iako je Ustav Kosova srpski jezik službeni jezik na Kosovu. Kad su napadi na novinare u pitanju, mislim da smo u proteklih godinu dana nekako možda malo i podigli tu svest o tome, o nasilju nad novinarima, pre svega uz podršku OEBS-a, i ja i kolega Škeljićem smo imali sigurno 10-ak debata, tribina, nekakvih akcija gde smo govorili o tome, imali smo sastanke sa tužiocima, sa policijom, medijske kampanje smo isto vodili, tako da je, kad su srpski mediji u pitanju, u proteklih godinu dana bio samo jedan napad, da kažem, na srpske novinare. Radi se o fizičkom napadu u Obiliću kad je napadnuta jedna ekipa, dok recimo pretprošle godine smo imali 7 napada na srpske novinare i medijske kuće, i naravno ništa od toga do danas nije rešeno. Takođe imamo ovde, Oliver je na početku samom pomenuo ubijene novinare u Srbiji i Crnoj Gori, međutim mi ovde imamo, ne znam da li ste znali, 13 ubijenih novinara u poslednjih 18 godina, od toga je 7 srpskih i 6 albanskih. Doduše, mi novinare ne delimo ni po nacionalnosti, ni po verskoj osnovi, kao što ne delimo ni te ubice i kidnapere. Od srpskih novinara 5 se još uvek vode kao nestali, 2 su ubijeni, i do danas apsolutno od tih 13 slučajeva nijedan nije rešen, i što je najgore, svega se za 2 slučaja samo vodi istraga, svi ostali slučajevi drugi su zatvoreni. Tu odgovornost, kao što i sami, verujem, znate, prebacuju jedni na druge, pošto ovde imamo nekoliko tih sistema i organizacija koji su se bavili time, počeo od Kvora, Umnika, Euleksa, domaćih institucija, pravosuđa, policije i tako dalje, i sve je to nekako vrzino kolo gde odgovornost prebacuju jedni na druge i nema rezultata. Eto, ja neću više da dužim, uglavnom je sve rečeno, i samo da još kažem da bi o ovoj temi trebalo da pričamo malo češće svi mi, jer problemi očito postoje, a mi se njih setimo jednom godišnje kad je 3. maj, i mislim da je to malo. Hvala ćemo. Thanks a lot. One question to Budimir Tuskelčin. Yes, how is the cooperation between two associations? Do you cooperate regularly or not? Mësejme Budimirin kemi pashpënu edhe në kalorën, sidomos fundi jemi të përfshirë disa iniciativa. Një për iniciativa kryesore që jemi partner të participueshëm është kërkesa në raport me institucionet për zbardhjen e vrasjes të 12 gazetarëve në Republikën e Kosovës që ka ndodhur që nga viti 2000. Së bashku me organizatën që e drejton Budimiri, kemi diskutuar disa herë dhe kemi pas takime të veçanta, kemi pas reagime publike, raport me punën e institucioneve sa i përket zbulimit tyre vrasjeve. Mirë po jemi të përfshirë në disa iniciativa të përbashkëta që normalisht ekziston një bashkëpunim. Okay. Thanks. Is there some questions from the audience? Okay, someone more, you can use now the chance, show your hand if you have a question, if not, then we'll continue with the discussion. Okay, one question, please. I know this is not the place because I'm the host and I should not be raising questions maybe. It's the morning session and always somebody should start, so that's your obligation to do it. Yes, I'll continue in Albanian. Nuk desha ta replikoj Budimirin, mirë po në shumë konferenca tjera që janë marrë në Kosovë, disa herë kam vënë, do të thonë në tekst që mediat sërbe në Kosovë asnjëherë nuk i respektojnë fillimisht kushtetutën e Kosovës. Do të thonë në shumicën e mediave sërbe, nacioni që përdoren për Kosovën është Kosova dhe Metohia.
Kështu që unë besoj që pa u zbut ky diskursi jon i brendshëm i komunikimit, nuk mund të ketë as përparim në bashkëpunimet tona, nuk mund të ketë as përkrahje për media serbe, përkundër asaj që janë të gjitha drejtat e garantuara. Besoj që është fair që të trajtojmë çështjet ashtu siç janë. Kjo nuk duhet të t'ja maj anën as kujt, do të thonë as mediave shqiptare, po as aty në serbe, mirë po duhet të i prezentojmë çështjet ashtu siç në fakt janë. Çfarë mendoni për këtë, zoti Prishtina? Prvo, mislim da nije dobro da se generalizuju stvari. Kažete svi mediji, to jednostavno nije tačno. Pa sa druge strane, ta terminologija, prvo, niko nikad nije ni objasnio, čini mi se, šta je tu, zašto ne sme da se koristi zapravo taj termin i šta je tu loše, da li to izaziva nekakvu mržnju, nekakvu netrpeljivost, nešto. Kad bi to možda neko objasnio, možda bi, naravno argumentovano i sa činjenicama, možda to neko i ne bi koristio. Što se mene lično, mislim, vi znate da svaki medij ima svoju uređivačku politiku, ali generalno gledano mislim da ne koriste svi, a što se mene lično tiče, ja kao novinar u svojim ofovima ne koristim, ali naravno ne mogu da utičem na izjave sagovornika šta će on da kaže. Kao što, mislim, ja se jednostavno držim toga Kosovo, nisam nešto ni obraćao pažnju. Da li zbog toga što u rezoluciji 1244 piše isto samo Kosovo, ne piše Kosovo i Metohija, tako da sam nekako neutralan, ne koristim često ni Republika Kosovo u svojim ofovima, niti koristim Kosovo i Metohija, ali ne vidim zašto je tu, ne znam što bi nekome to smetalo, kao što verujem da i Srbima ne smeta kad u srpskim medijima pročitaju ili čuju Republika Kosovo ili slično. Čak i u srpskim medijima u Beogradu imate medije koji govore Republika Kosovo, imate medije koji govore takozvana Republika Kosovo, imate, mislim, ali to je sve stvar uređivačke politike i sve stvar pojedinaca, medija, ali generalno mislim da to nije veliki problem. Okay, thanks. Is there any more question? No, okay. Just a comment. I think it will need years that some things are solved, like these problems of using the language terms and so on, because if you are for years pushing something and so on, it needs also years to be solved. So I'm always optimist, but some things probably cannot happen overnight. Speaking about the media situation in Kosovo, we would, because he has to leave a little earlier, I will ask just the president of the Kosovo Journalist Association one thing about the power of the organization, the power that you have or you don't have here in Kosovo. I'm asking about the power because it's important to have a strong association, and for me it would be important to know how often, you mentioned some both examples of some good things going on, but how often you have problems really with the government, the state institutions and so on, and if you compare the past and today, do you think there's some positive future or not? How do you see the future? Mja dhe po filloj me fuqin, po besoj vetë fakti pse javën e kaluar kemi arrit që t'i bëjmë bashkë disa nga organizatat kryesore të shoqërisë civile për të dalë në reagim të përbashkët në raport me iniciativën e presidentit dhe Ministrisë së Drejtësisë. Vetë fakti pse Ministria u tërheq pas 2 apo 3 ditësh dhe pa të mba modesti e detyru Ministrinë që të dielën të marrë vendim dhe të dalë në punë dhe të publikojë vendimin, normalisht është një fuqi në rritje e asociacionit. Po besoj sa i përket çështjes duhet të rikoj pak në profesoreshën dhe studimirin. Nesë organizata gjithmonë takimin që kemi pas përbashkëta me organizatën e rezultateve serbe në Kosovë, gjithmonë jemi mundu me t'i kalu të kontekstin e etnicitetit apo dallimet që i kemi
dhe nuk dëshirojnë që shpeshherë t'i prim në sipërfaqe. Ne kemi probleme të përbashkëta dhe zakonisht shpeshherë po irritohemi si përfaqësues të gazetarëve kur po rikthehen në diskutim të çështjet etnike. Kemi probleme me qeverinë, kemi probleme me vendet e punës ku punojmë, kemi plot media që nuk e paguajnë gazetarin për punën që e bën, kemi vonesa të jashtëzakonshme, nuk respektohet ligji i punës, kemi gazetarë vrarë që nuk janë zbulu vrasjet e tyre, kemi tendencë të qeverisë për na kontrollu shpesh edhe na dërgu në burg. Megjithatë, ne jemi të bashkuar në këtë iniciativë për të ndryshuar këtë situatë. Sa herë kemi probleme me qeverinë kemi çdo ditë në kuptimin e asaj që problemi i parë është qasja në informacione, gatishmëria e qeverisë me dhënë informacione, për të vazhduar drejt të këto më drastike siç është riaktualizimi i ndryshimeve në kodin penal. To suaza problemet normalisht që te kalojnë, ndërkohë aspekti se sa ka ndryshime pozitive, mund të them që ka ndryshime pozitive me vetë faktin pse gjitha institucionet, agjencitë e pavara, ministrit, sa herë që po tentojnë sfundi, sidomos që të krijojnë një rregullor ose të nxjerrin një normativ ligjor ose të nxjerrin një draft ligj, shpesh herë ose mund të them në shumicën e rasteve kemi ftesa për të qenë pjesë e grupeve punuese. Kjo besoj që ka ndodhur për shkak të kundërshtimit të vazhdueshëm që kanë pas gazetarët edhe organizatat jo qeveritare në vendin tonë. Thanks a lot. One question will be, because this is also an international conference and we have the experience in many countries that newspapers are closing, there's no future for newspaper. One of person who is here sitting from Romania, she said once that in several years there will be no newspaper in Romania. Agron, as I said, for 100 years you were editor-in-chief. Is there a chance that you will be for the next 100 years the editor-in-chief of the newspaper? Or what is the future you think of Danish newspaper in Kosovo, what needs of support for editorial? Is there a chance that the newspaper will survive the internet and everything that is happening with new business? Edhe kjo është fake news, që s'ka me pas gazetë. Edhe që unë mund me qenë edhe 100 vjetë, natyrisht. Po, nëse flasim seriozisht, atëherë mendoj se historikisht nuk është shumë e rëndësi mjeti përmes cilit bartet informata dhe opinioni deri te publiku. A është ajo letër, apo është ekran, a është një telefon mobil, apo do t'jetë një mikrochip në të ardhmen, shpresoj jo shumë të afërt i implantuar në kokë, është më pak e rëndësishme. Me rëndësishme është se ajo informat prodhohet me një farë standardi i cili respekton përpjekjen e paanshme për arritjen e versionit më të mirë të mundshëm të së vërtetës. Do të thotë një standard profesional për ata që pretendojnë me i ofru publikut informacione, duhet me ekzistu në çfarë do teknologjie që ne e distribuojmë atë informacion. Kështu që natë kuptim, nuk jam shumë i brengosur, bile në Kosovë muj me thonë se jemi shumë komod në kuptimin profesional, sepse profesionalisht nuk po shoh shumë rrezik aktualisht prej mediave të reja, sepse për në masën më të madhe po janë shumë më jo profesionale se mediat e tabluar. Do të thotë mediat portalet janë bërë sinonim Kosovë për lajme për dezinformata dhe propagandë. Kështu që nuk ka shumë rrezik, koha ditore nuk i shes si rrezik. Rreziku është se ato po dominojnë në diskursin publik edhe kur flasin për media të gjithë mendojnë në atë lloj mediave. Pra, për këtë unë e thash më herët se është e domosdoshme me gjetë një mënyrë që edhe publiku me bën një diferencim midis asaj çka është vërtet gazetari me një standard, edhe çka është propagandë dhe dezinformat. Në anën tjetër, po mendoj se do të më shfrytëzoj rastin këtu me u bë thirrje edhe akademisë, po edhe bashkisë ndërkombëtare që ta ndihmoj shoqërinë tonë në definimin e këtyre problemeve në mënyrë sa më saktë. Akademisë qysh? Mendoj se studentët e gazetarisë më së miri kishme qenë nëse bëjnë analiza pak më të thella bashkë me profesorët e tyre për pikërisht për këtë problem. Ta bëjmë një diferencim, të shohim se
qysh duket ai medium I cili është të I përpjek me I përmbajtje standardeve e qysh duket ai I cili I ignoron tërësisht standardet dhe pse ndodh ajo, dhe cili është rezultati dhe cili është efekti në shoqëni. So për aspektin teknologjik tash më me thonë Oliver që sipas një logjike telefonat mobil brenda 10 vjetëve nuk kanë ekzistuar, kështu që na prap mundemi më kthy në letër, sepse thjesht letra është e regenerueshme, ndërsa materialet që përdoren për këto nuk janë. Dhe në një të ardhme të ndoshta edhe të afërt, për shkak të ambientalizmit mund të vendosim se është më mirë me shtyp gazetën letër se me prodhu portal. Mirë po prapë them, esenca nuk është te ajo. Esenca është te përpjekja jonë që mi përmbush disa standarde dhe ato standarde nuk janë diçka që do të me shpik, ekzistojnë do të thotë që 150-200 vjetë në perëndim është punu për me mri deri në qëtë moment dhe janë pjesë e përpjekjes së çdo shoqënie në ndërtim të demokracisë. Pra, nëse e kemi marrë rrugën e ndërtimit të një shteti demokratik në Kosovë, atëherë domosdoshmërisht duhet me ndërtu edhe media të lira edhe profesionale. E kjo profesionale do të thotë duhet gjithmonë me shku bashkë me këtë fjalën të lira. Edhe unë po mendoj që ndoshta shoqata e gazetarëve ka gabuar që ka hekat profesionale për emërtimit vetë, sepse është shumë i rëndësishme bëhet diferencimin midis atyre që aktrojnë se janë gazetarë edhe media dhe atyre që në vërtet përpiqen vërtet të jenë të tillë. Po nuk mund të ndërhyjë komparim me asociacionin organizat që mbledh profesionist. Mund duhet më largu sepse kemi një protest para objektit të qeverisë në ora 12. E di që keni aktivitet, keni agjendë, mirë po gjithë ju që jeni thtarë fjalës lirë dhe të media dhe tjera, po besoj që do të ishte në interes që t'jeni prezent në këtë protest, është në sheshin Skënderbeu para objektit të qeverisë. Është një aksion I shkurt, nuk e di nëse mund ta shtyni agjendën. Dhe e fundit, jam shumë krenar në këtë organizim që ka bodega gazetarisë për shkak se unë jam studenti këtij drejtimi, këtu e kam përfunduar studimet në gazetari. Faleminderit. Okay, it's very important. So I wish you a lot of luck now on the street. We have to continue short with Skander. I have two short questions. I will ask you for short answers. First, what is we mentioned the relations Serbia, Kosovo, and so on. Do you have cooperation with Serbia media, and if yes, how it works or it doesn't work? And the second is copyright. Did you start some court processes because of the copyright problems here in Kosovo? Did somebody misuse your news or not? Do you have this experience? Okay, faleminderit. Ne kemi bashkëpunim me agjencitë e lajmeve në Serbi, sidomos me Tanjugin, Fonetin dhe Betën. Bashkëpunimi siç e dini është nis edhe fal juve, Oliver, që ka më shumë se 15 vite që kur kemi filluar në Ohër, nëse kujtohet takimi I parë I mediave të Kosovës së Serbisë. Bashkëpunimi ekziston, natyrisht që edhe marrja e lajmeve të Kosovës nga mediat serbe në mënyrë pa autorizuar, edhe ajo ekziston. Gjitha mediat ne e shohim në televizionet në Beograd, në Serbi, lajmet tona që merren në mënyrë pa autorizuar, edhe ajo është duke funksionuar mirë. Short question. Do you have this experience that maybe the Serbian media then put instead of Kosovo in your news this term Kosovo in Metohija? That they change your news instead of Kosovo, putting Kosovo in the translation? Do you have this experience? Pa problem, e bojnë në kontinuitet e bojnë këta, nuk ka ne diçka. Këta e bojnë, ndryshojnë, domethënë, ato e ndryshojnë, po esencën e lajmit e morin edhe videon e morin dhe e shpërndojnë në televizione aty ku është. Sa përket drejtës së autorit në Kosovë, deri që tash ligji ka qenë shumë jo I mirë, që tash është ndryshuar ligji dhe është të bëu përpjekje pa angazhimit të gjithëve, mesin ty edhe Agroni ka bëu një përpjekje të
të madhe që asnjë medium të mos ketë drejt dumëtorët e para të merr lajmin. Ky ligj është në Austri funksional dhe marr si shembull Austria, por prapë se prapë ligjet në Kosovë nuk funksionojnë sepse pavarësisht se ti e pa ditë në jas lajmeve i kanë për marrjen e pa autorizuar, kjo mund të shkon me vite. Na kemi dhe 7-8 vite që vazhdon në një seanca gjyqësore me një keqpërdrues të produkteve tona dhe vendimet nuk po merren. Po shtyhen për shkak të arsyeve mos gjykatave në gjykatë se prokurorët nuk janë në nivelin e duhur të mbrojtjes së drejtave dhe pronës. Dhe mungesa këtyre drejtave, pronës, mbrojtjes pronës e bojnë që edhe mediat ne mos jemi mirë financiarisht, të mos kemi mundësi financiarisht të paguajmë gazetarët mirë, të blejmë teknik nivelin e duhur, edhe të jemi investitues të ngjarjeve të lajmeve, sepse gjitha produktet që i marrim efekti i tyre, kthimi i tyre, në mënyrë që të bëjnë produkte tjera është shumë i vogël. Ta zëm, nëse ti e prodhon që ta e shet, i merr parë prodhon tjetrën, por nëse ne e prodhojmë, shumica merret në mënyrë pa autorizuar dhe nuk përfitojnë mediat të holla në mënyrë se ti mbulojnë shpenzimet, të funksionojnë më mirë, të kenë kushte më të mira për gazetar. Ligjet, do të thonë, duhet me konë funksionale. Nuk janë ligjet funksionale në Kosovë. Ligji, si që përmenda ma herët, vendimet e qeverisë vitit 2012 për naljen e publikimeve në gazeta e kanë bërë që disa gazeta të shuhen ose të reduktojnë në minimum, gazetat mediat e shkruar të reduktojnë minimum stafin e tyne. Pastaj vendimi për TVSH, që është i pjesëreshëm, më thonë TVSH-ja është e hekne për media në kuptimin që ne nuk çojmë fatura me TVSH, por blejmë produkte me TVSH dhe ajo nuk rimbursohet. Pastaj dhe më thonë importi i modra për media nuk është i lirum plotësisht, është pjesërisht, është në drejtën e doganierit dhe aty në të vendosin si çka është i lirum e çka s'është. Edhe pse ligji e thot shumë thjesht. Çdo media është e regjistruar si biznes dhe e ka kodin e vet. Dhe në moment që çaj kod është i lirum, çdo gjë që blehet nga media të lirohet, sepse është për nevojat medjas. Edhe makina është për nevojat medjas, edhe nafta është për nevojat medjas, dhe me thonë, edhe telefoni, kur bëhet harxhimet jetë pa të fshet gjitha, në që të krijohet kushte më të mira të bëhet biznes dhe të kenë mundësi edhe mediat e huaja që janë në vendet e rajonit të vinë edhe në Kosovë, kjo është arsye kryesore. Okay. Thanks a lot. One question to Trinka, because and then you will be you are a young person, but you have a long year experience as a journalist, and with your long experience, if you take work in Croatia, do you have today as much pressure from the government directly to you, like calling you someone from the state, or this period is not more interesting? No. How is it? Well, actually, pressure is economic. So, I mean, you cannot say that someone from the government picks the phone and tells you what to do, but they have their favorite papers, their favorite corporations, and their favorite journalists. So, for example, although I interviewed all the people who are right now in power, and by the way, I think that this latest government will fall tomorrow or in a few days in Croatia as well. But although I interviewed them all when they were in opposition, and of course our Prime Minister now was MP in the European Parliament, so I cooperated with him for a long time. But once he became a Prime Minister, then he is using the same corporate papers that were always used by all the governments. Those corporate papers are always selected as a place to advertise. So, as you said, there are no big corporations who can advertise in your papers. There are some big companies which can advertise. Some of them is Agrokor. I'm proud to say that I've never worked in the media where Agrokor advertised.
which means that we were always against them and the government. So if you're not in the line with the government and you don't get AdWords, and you cannot survive on what you sell, usually, although the circulation is around 10,000, which is really not much, we can survive, but you can really not earn the money. So the pressure comes from the advertisers, from the fact that you cannot get interviews with major politicians when you want them, if you work for independent media, unless they need you, and they need you when you attack them. But there are other ways of pressures, because what I said, radical right, nationalistic, became mainstream. So that's the problem, and they're endangering independent media with hate speech, with attacks, with violence, with all the things that are happening in some other countries as well. So it's not the government. Thanks, Rita. Before we have the coffee break, there were also questions. One more, please. Just microphone. Përshëndetje, jam Sanishon, student master gazetari. Do të më lidh me Avronin që përmendi bashkëpunimin mes medias dhe departamentit, për punës praktike dhe departamentit. Dhe sa për informacion që departament bëjmë analiza më të thella, kemi disa punime, po zakonisht nuk na publikohen në media, në po flas për konditorët, për shkak se në këtë rast më qenë korrekt, është edhe një media që pavarësisht shpesh e kritikojnë me gjirjet tona, prap është edhe një media që na siguron shembull edhe arkive, na jep shansën arkiven e vet për dalën të tjera që nuk jep shansë. Nuk e ka problem se ke kritiku t'jap kamsin. Po pyetja ke kështu dasham më lidh me atë se apo humbet komunikimin mes publikut dhe medias, në këtë rast edhe publiku po e rikthen shpinën medias, dhe gjithashtu po bëhet vetë gazetar, me që nuk e gjen vetën media, atëherë ai detyrohet që të krijojë rrjet vetin ose grup vetin. Shembull, kemi grupe margjinale që nuk gjen pjesë një kohë gjatë në media, edhe ai domosdoshmërisht për me qenë pjesë e mediave detyrohet që me hap një blog vetin ose për me hap një grup në Facebook, ose ndodh shembull për komunitetet partisë. Na shumë shembull unë di shumë për step çfarë simbolësh kanë, edhe çfarë gjuhë flasin, çfarë feje kanë. Për shembull, nuk di çfarë literaturë përdorin për me studiu ose diçka, për shkak se mungon komunikimi në media mes tyre dhe neve për njohje, por faktikisht më shumë bazohet në atë politike. Duke humbur sensin social, ne po shndrohemi gradualisht në vetë cenzurë, edhe vetë po e pengojmë lirinë e shprehjes. Do thotë ne nuk po jemi shprehshëm, po jemi vetëm si përfaqësisht vizualisht identitet, jo social. Faleminderit. Thanks a lot. I think, yes, please. You were to mention. Po më vjen mirë se e përmende, jo pse e lëvdove kohën e dore, se zëshëm jemi edhe na me bashkëpunu. Jem pjesë e kësaj shoqënie dhe po pikërisht për këtë do të më fol. Do të thonë do të më thyj ato paragjykimet ose ato pengesat që ekzistojnë. Po unë kur e përmenda në kuptimin që të punu për ditë në medium, të prodhu për ditë lajm, e kemi një farë afërsi e qasë madhe me procesin e prodhimit lajmit, sa që nuk e kem objektivitetin nështë për me pasë sa edhe çka do të më ndryshu në qatë proces. E ju si akademi, do më thonë për deri sa jeni këtu edhe nuk dilni me punu nga gazetari, e keni një distancë nështë që ja mundëson me pa pak ma mirë. Sigurisht që shpesh herë kemi me refuzu me ndizju, sepse mendojmë që i dim sendet ma mirë se ju, po ajo nuk do t'ju me përmu me vo, sepse në fundit nuk e bëni për neve, po e bëni për publiku. Nuk përmëndej që esenca është publiku me gjetë një pamje ma të qartë se qka është medium, për qka shërben dhe qysh duke taj, në fundit. E tash po vite kjo e dyta. Sigurisht që teknologjia ka mundësu se cilë person si individ me u prezentu nështë ta si gazetar. Rrjetet sociale nuk ka nevojë më me bëkër për investime për me transmitu një informat apo një opinion apo një dezinformat. Mirë po këtu është edhe rreziku,
Në ditë e pash një deklarat këti Denzel Washingtonit tha too much information is sometimes misinformation. Sa ma shumë që ka në dispozicion njeriu e ka ma zër me, ose ma shtire ka me përcaktu si qka është në fakt informata kredibile, e sakt, e mirë, ose e objektive, e qka është si është një opinion që është më shtilë si informata. Unë po mendoj që nëse qytetarë dojnë më përfshi, e duhet më përfshi, sidomos grupet e ndryshme, është mirë ata me i përfshi në një lloj trajnimi me ditë prap është te ju. Këtu përcita është shumë e rëndësishme universitetet me funksionu sa më mirë në jo vetëm prodhimin e gazetarëve. Unë tash nuk po them për departamentin këtu, po them përgjithësi, se 22 vjet 3 jam në mediumin ku punoj. Për fillimit të gazetë editore, kam pas shumë problem me rekrutu njerëz që kanë kryer fakultetin në Kosovë. Drejt shkrim nuk kanë ditë. Dhe më thonë, është absurd, po është e vërtet. Ka pas në shumë raste të tilla, edhe po mendoj se kjo është një do të investu shumë më shumë në arsim para se me fol për se situata e media apo e politikës ndoshta edhe është pasojë e kësaj. Edhe për situatën po më vjen shumë mirë si po ndodh si kjo situatë që po ndodh në këtë formë, sepse është e nevojshme mu diskutu, jeni tri, po shpresoj që keni me të kalu shumë fish profesor të juj, edhe neve që punojmë në media, dhe me ardhë ndoshta mas 10 vjetë me fol për një situatë krejt tjetër. Thanks for this view from a media person to the university, and we can make a stop. I would like to thank Skander, Adron, Brinka, Budimir for sitting here. I would like to thank you also. We have now 15 minutes break. Please be kind because it's just 15 minutes, and after 15 minutes we will again continue. Thanks. Ja sam upravo došla iz Kosova. Sasvim slučajno, mislim, i opće ništa ne razumijem, kao potpuni. A šta je tebi? Ne, dobit ću Hašima Tači, ali izgleda za intervju, ali mi nije jasno ova pozicija vaša unutra, to mi nije jasno. Oko čega? Ovo, jer traži opoziv njegov, ali sam ja mislila da je razlog ova Crna Gora, ali nije, ne? Jer tako piše. Već 2 godine opozicija je protiv demarkacije zato što kažu da je tim sporazumom to se izgubilo teritoriju. Da. Ali ujedno vlast nema dovoljno glasova da to ratificira. Opozicija želi da obori vlast preko glasanja nepoverenja, ali šanse su da vlast padne i samo zbog toga. Vidjela sam da oni traže A kada imate intervju? Pa ne znam, čekam ga, kužiš, jer danas su mi predložili baš u ovo vrijeme kad smo mi tu, pa sam rekla da ne mogu. Ali sad čekam vrijeme. Ti si moj idol, ti si moja budućnost. Hoćemo na kavu. Mogu li to postoji? Idemo mi demonstrirati. Ne, pogledaj. Ne, ja sam idemo demonstrirati. Idemo demonstrirati.